Monika Kryemadhi ka një këshill për qeverinë, rritjen e investimeve tek qytetarët për të patur një tablo më të qartë për hapjes së koronavirusit në vend. Në lidhje direkte me emisionin kjo javë të gazetares Nisida Tufa në News 24, Kryemadhi theksoi se edhe kostoja nuk është shumë e madhe për këtë aksion depistimi. U mendoj që aq pak para duhet i harxoj qeveria, mos të paguaj ato oligarkët, po le të marri ato 1.200.000 po themi testera dhe le t'i bëjnë në 1.200.000 familje, sikur të bëheshin testerat e koronavirusit, do të krijonte një lloj po themi harte ose një lloj pazli të gjithë situatës së saj. Ajo nënvizon nevojën e dhënjes së sigurisë për qytetarët në këtë periudhë të vështirë. Njerëzit duhet më u dhën garanci, njerëzit duhet më u dhën qetësi dhe njerëzit duhet më u dhën edhe garancinë kryesore të funksionimit të shtetit që u shërben qytetarëve, jo që shteti i shërben një njeriu vetëm. Por Kryemadhi lëshon një sfidë kur flitet për të ashtuquajturin kulm të epidemisë së koronavirusit në Shqipëri. Mosvall vendi e ka kaluar më herët këtë periudhë, ngre ajo pyetjen. Sa vdekje ka pasur në Shqipëri në muajin janar? Dhe nga se kanë vdekur? Sa veta kanë vdekur nga gripi dhe temperatura e lartë në muajin janar në Shqipëri? A mos e ka kaluar pikun e koronavirusit Shqipëria në janar? Pra që është sepse, ka herë më herë. Gjithë Krishtlindjet ne mallrat nga Kina i kemi marrë për Krishtlindja. Ashtu si kurse duhet jemi dhe shumë të qartë edhe për depistimin dhe për kontrolin e të gjithë popullatës shqiptare. Sepse përderisa qytetarët porin në shtëpia, do të ishte shumë komode dhe shumë e kollajshme testimi qoftë edhe me një test të cilat janë shumë të mundshme për të realizuar. Dhe do t'i kushtonin shumë pak qeverisë shqiptare, shumë pak. Drejtuesja e LSI-s nuk nguron të kërkojë nga kryeministri Rama të nënshtrohet testit të koronavirusit, madje jo vetëm ai, por i gjithë kabineti qeveritar duhet të bëj testin. Të kaloj kjo situatë sa më shpejt në mënyrë të tillë që të qetësojmë, të çlirojmë kryeministrin ton nga paniku, le të bëj testin e koronavirusit, të thotë që si jam smur me koronavirus, edhe gjithë kabinetin e vet qeveritar ta testoj, se mos ka ndonjë ministër të smur edhe ai edhe prej frikës ministrit na mban gjithë dhe brenda këtu ne në shtëpia. Pastaj të testoj administratën e vet, të testoj kryeministrin, rojet e gardës e gjitha kështu me radhë. Sfidat sipas Kryemadhit lidhen direkt me pasojat që ka shkaktuar kriza e koronavirusit edhe në ekonominë shqiptare. Ajo thotë se epidemia mund të bëjë që Shqipëria të përballet me një depresion ekonomik, e për këtë thekson se qeveria nuk po merr asnjë mas për mundësi e ndihmë ekonomike për bizneset shqiptare.